Përshëndetje. Emisionin e parë Fakt e kam spostuar në Prishtinë me zëvendës kryeministin dhe drejtuesit e ekipit negociator të Kosovës në bisedimet me Serbinë ose më thënë më sakt në bisedimet në Bruksel, zotin Fatmir Limaj. Zoti Limaj, përshëndetje, të falenderoj, gëzuar një herë. Të uroj suksese dhe gjithashtu të falenderoj edhe një herë që ishit i gatshëm për të dhënë këtë intervistë për syrin.net, duke qenë se tash jemi shtrirë në Kosovë, lidhur me diskutimet që keni pasur në Bruksel. Falenderoj edhe ne juve që keni ardhur dhe keni gjetur rastin që të ta shfrytëzojmë këtë mundësi, duke i uruar edhe punë të marrë suksese syrin e tyre në Kosovë. Falenderoj. Po e filloj me atë çfarë ka qenë në fakt diskutimi kryesor. Përpara se të shkojë në Bruksel ka pasur disa tentativa nga Kuvendi i Kosovës për të formatuar një grup negociator pas debateve rreth 6 muaj mbi atë nëse presidenti i Kosovës ka të drejtën legjitime për të folur dhe për të firmosur në emër të Kosovës apo jo. Zoti Limaj, ky debat në Kosovë tashmë është i kaluar pavarësisht se opozita kryesore nuk është pjesë e saj, por gjithsesi duket se edhe nga zyrat qendrore në Bruksel ka pasur një farë skepticizmi lidhur me këtë ekip negociator. Kosova me dhe pa debate tashmë e ka ekipin e saj negociator. Brukseli, përveç se formalisht, faktikisht, ju trajtoj dhe ju pranoj si ekip negociator? Jo, thatë shumë mirë. E vërtet është e që thatë një kujtë gjatë ka pas një debat të këthimin në një lojë normaliteti dialogut me Serbien. Ose rranë në pëse që ka të vitet e tëra, për si të mos mas në 2011, ku është prish një tradit në Kosovë, që për tema nacionale të unifikohet faktori politik në Kosovë, pavarësisht pozitë dhe opozitë. Ne nuk e kemi luksin që në tema tila nacionale, po se që është në dialogu me Serbien që të këtu të luim rolin pozitë dhe opozitë. Ju e kujtohet 2007-2006, në atë kohë ka qenë një tradit e jashtëzakonshme ku grupi unitetit, pavarësisht votës, pavarësisht fuqisë politike, është ofruar dhe ndërtu një ekip unitori cili e solli pavarësinë në Kosovës me ato bisedime në Vjenë. Edhe në 2011, pasaj u prish kjo tradit. Paka shumë gati filloj me personalizu kjo çështje e dialogut. Shto këtu edhe deklaratat konfuze, deklarimet e qëndrimit konfuze, sidomos gjatë verës në Kosovë, kanë patencjel një konfuzitet matë të qytetarë të Kosovës, e për te i Kosovës. Kështu që ishte domosdoshme që ne të kemi një takthim të dialogun në një vijë normale, duke krijuar një ekip shtetëror i cili praktikisht do të fuqizonte mundësinë e dialogut dhe të transparencës në këtë proces. Kur po flas për transparencën, Parlamenti i Kosovës ka qenë i privuar nga mundësia për të ditur se çka po ndodh në bisedimin Kosovë-Serbi. Rralla apo asnjëherë doja nuk është raportuar nga ato bisedime. Ne kemi vlerësuar që është shumë e domosdoshme që Parlamenti vendit tonë të kyçet dhe të jetë në dieni të këtë se çka po ndodh. Në fund fundit, edhe votimin e një marrëveshje të mundshme, po dhe implementimin duhet me bën përmes Parlamentit të Kosovës. Dhe si rezultat i saj, pas përpjekjeve disa mujore që unë kam dashur që gjithsesi opozita të jetë pjesë e këtij procesi. Ju e dini qeveria e Kosovës ka kompetencë kushtetuese më dhësh në negociata. Po pavarësisht që jam i zgjedhur si kryesues nga qeveria, kam dashur që këtë proces më qenë edhe në parlament, me ftuar edhe miqtant nga opozita për faktin që thashë shtim nacionale. Pas shumë bisedave, takimeve në momentin aktual ka qenë e vështirë që të gjithë të inkorporohen. Unë shpresoj që rrugës do të bashkohemi të gjithë. Dhe kështu kemi nxjerrë delegacionin shtetëror të mandatuar nga parlamenti dhe tani do të jetë Republika e Kosovës në raport me dialogun me Serbisë do të folë për mes delegacionit shtetëror. Në Bruksel këtë kemi njoftuar. Të ka qenë takim i parë, ne kemi vlerësuar si takim njohje me delegacionin shtetëror dhe ndërmjetësues të Bashkimit Evropian këtë rast zonës Mogherini dhe kemi njoftuar me cilën roli delegacionin shtetëror, cilat janë kompetencat e tij dhe kemi demonstruar ka dëshmërinë e Republikës Kosovës që të jetë në proces të dialogut me Serbinë kurdo që piqen kushte. Kështu që zona Mogherini e ka kuptuar mesazhin tonë. Dhe tani e dinë që Kosova më tani ka një ekip shtetëror dhe funksionon ose në dialog në rrugë e siber, dialogu do zhvillohet përpes ekipit shtetëror dhe mon nuk ka dialog mbi baza individuale. Megjithatë duhet të jemi pak të hapur, nuk është sekret se zyrtare kryesore e Brukselit që është marrë me negociatat e Serbisë dhe Kosovës, pra zonë Mogherini, e ka bërë të qartë dhe jo vetëm se ka shprehur simpatinë e saj, por ka bërë të qartë se në finale ata që vendosin për këtë marrëveshje
është presidenti Vučić dhe presidenti Thaçi. Madje shprehur se ekipi negociator, kur është detyruar ta pranojë pas vendimit të Parlamentit të Kosovës, ka vetëm rol konsultues. Po, kështu ka qenë, kështu ka qenë. Ajo bëhet të qartë se gjatë takimit zonë Mogherini se më shumë po ju pret për të respektuar një farë vendimit kuvendit Kosovës, por ky ekip negociator nuk ka legitimitetin si pas saj për të vendosur mbi marrëveshjen finale ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Dhe, a keni ju një koment apo një gjykim pse zonja Mogherini, përfaqësuese e Bashkimit Evropian, është kaq e dhënë pas dyshës Thaçi Vučić për sa i përket firmës mbi këtë marrëveshje finale? Se duhet të jemi korrekt, nëse Vučić në Serbi nuk ka kundërshtime madhore mbi ato çfarë ai bisedon për Serbinë, në Kosovë në fakt sot kemi tre palë. Është presidenti i cili flet në emër të Kosovës dhe në një farë forme dhe injoron publikisht ekipin negociator kam parasysh konferencën e shtypit. Është ekipi negociator i cili është ka marrë vullën nga parlamenti, është në një kratjer edhe opozita e cila nuk është bërë pjesë e saj. Pra Kosova pavarësisht se sot përfaqësohet nga një ekip negociator, akoma ka tre palë. Një opozitë që si bashkohet, ekipi negociator dhe presidenti i cili flet në emër të Kosovës dhe de facto nuk e njeh ekipin negociator. Pra a keni ju një gjykim pse zona Mogherini është kaq e dhënë pas dyshës Vučić-Thaçi? Aja që ka ndodhur në të kaluarën është vetë ka pasur gjëra të ndryshme, pa nga takimi na që kemi pasur në Bruksel. Është bërë e njëjore qartë kush i ka kapacitet negocios për Kosovën, për dialogun. Ju ka bërë qartë zonës Mogherini dhe aja, edhe zonës Mogherini ka planuar që është Kosova që vendos kush diskuton, është Kosova që vendos delegacionin e vetë, nuk është detyrë e jona dhe obligime, nuk është e drejtë e jona për Bruxellit të përzije se kunde për sakta Kosova. Dhe logjika këtë e kërkon? Po, edhe aja ka deklaruar atë ditë në tavolinë dhe besoj që kjo çështje është mbyllur. Pra nuk jeni më vetëm ekip jo, konsultues, por një ekip përcaktues. Qartësisht, besoj që këtu jemi ka shumë qartë. Shumë qartë edhe në të dy anët jemi, si më thonë, është kuptuar roli i delegacionit dhe besoj tani tutje gjërat do të jenë ndryshe. Shqyçani, për mesëm arë situata si që ka arë dhe në kalu me ka arë këtë delegacion aty. Ne kemi mujtë me nejtë veshgu se këtë situatës edhe me zhvillu dikush tjetër ose me fillu me vazhdu këtë konfuzitet. Një gjatë duhet me pasë qartë. Për kapacitet e negociu se për qëfar dhe marveshe që të target me vëgradin ka me pasë këtë delegacion shtetëror. Në nëshkrimi final, që mund nëse vinë një marveshe të mëshme, ceremonial natyrisht e bëhen nga institucionet më të larta. Është gjë më normal, mirë po. Nuk ka marveshe me Serbinë pa edhe ndritjen e gjatë delegacionit shtetëror i Kosovës. Nuk ka. Nuk mund më shumë në shru. Kapaciteti në negociues ka vetëm delegacioni shtetëror. Do ta shënojë rrugës. Sikur që ky është në qendrimi juaj, po është edhe një mirë kuptim nga ana e Bukurës. Jo, kjo është me ligj. Kjo është me ligj. Ne e kemi miratu ligjin në qeverinë e Kosovës. Në ditën e vizhdim do të vijë në parlament për këtë që po flasim. Kompetencat e delegacionit shtetëror të Kosovës më tash janë të shtrirë me ligjin që do të miratohet, ligjin për dialog e kemi quajtur. Është me rezolutë, do të shkohet edhe me ligj. Dhe këtu janë fush veprimi i delegacionit shtetëror të Kosovës. Natyrisht që delegacioni shtetëror të Kosovës do të koordinojë aktivitetet e veta me institucionet qendrore. Për shembull, mbas intervistës së uajën, do të kemë së bashku me bashkëdhesu drejtuesin zotin Ahmeti, do të kemë takim me kryeministin për ta informuar zyrtarisht si delegacion shtetëror për ato që kemi biseduar në Bruksel. Dhe kjo është tani që dojmë. Do të shkojmë të informojmë edhe opozitën me ato që kemi biseduar në Bruksel, edhe krerët e tjerë të shtetit. Dhe kjo është ajo që ne kemi dashur, po, me kryen e normalitet, po sigurisht edhe presidentit, sepse duam ta kthejmë në normalitet këtë situatë. Dhe aja që, për shembull, zonja Mogherini më thonë ju që vazhdimisht keni kërkuar një lloj uniteti në Kosovë. Uniteti në Kosovë nuk krijohet për mes individëve. Ne kemi bërë përpjekje për të ndërtuar unitet dhe sot punojmë. Dhe sot, si rezultati asaj pune, sot jemi arni, Kosova ka nxjerrë një delegacion shtetëror i cili i ka mandatin nga parlamenti, i ka kompetencat, i ka fuqinë negociuese të për një marrëveshje të mundshme që vjen me Beogradin. Kështu që në këtë drejtim besoj janë çarçuar gjërat. Te pjesa e pjesëmarrjes, tendencia e vot. Ka pasur një perceptim, për të mos thënë që është në fakt një perceptim apo një gjykim real, se marrëveshja me Kosovën po tentohet të bëhet nëpërmjet individëve të cilët mund të jenë peng edhe specialës. Kalimi nga individi tek institucioni duket se e stabilizon dhe heq frikën e marrëveshjeve që i dëmtojnë interesin e Kosovës. Sa. Përfundimisht, a mund të themi se Kosova sot pas këtij ekipi negociator është e pa rrezikuar nga aventura që mund të bëjnë individ për të siguruar të ardhmen e tyre?
Ajo që mund t'ju sigurojë është për sa ekziston që kjo delegacion shtetëror, gjëra asnjë gjë nuk mund me nxjerrë në befasi Kosovën. Asnjë gjë nuk mund të ndodhë në befasi, as për këtë, as kujt. Për faktin se delegacioni shtetëror i Kosovës do ta marrë në informim të vazhdueshëm institucionet më të larta parlamentin e Kosovës dhe edhe opinionin publik. Zotërimi, nuk ka më pas bëhet drejtuesi këtij ekipi negociator, jeni për një prej zyrtarëve më të lartë politikanëve më me eksperiencë në Kosovë. A keni qenë informuar çfarë ka ndodhur me negociatat deri në ditën që ju zbarkuat në Bruksel? Jo. Nëse flasim për ato opinionin që kemi ndëgjuar, që ka qenë shqetësim për opinionin, ne kemi ndëgjuar opinione, po zyrtarisht nuk kemi qenë asnjëherë të informuar për bisedimet që apo ndodhin. Ne a kanë ndodhur ato bisedime, dhe ku kanë shkuar ato bisedime dhe çfarë po bisedohet. Përveç asaj që kemi ndëgjuar si ju dhe ne qoftë përmes konferenca shtypi, qoftë për opinioneve ndryshme. Dhe këtë gjë kemi kërkuar atë ditë në Bruksel. Më thanë, për shkak të Brukselit, më thanë, na jepni dokumentet çka keni. Ne duam të dimë ku jemi. Dhe ata na kanë thonë, nuk kemi asnjë dokument. Ne nuk kemi asnjë dokument. Nuk kemi asnjë dokument rreth kësaj, jo, nuk kemi asnjë gjë. Ne presim me fillu temën. Nuk kemi asnjë gjë. Domethënë, deri më sot thua se ka pasur negociata dhe Kosova nuk ka dërguar asgjë në Brukselin. Për një marrëveshje gjithë përfshirëse nuk ka asnjë dokument. Për këtë temë, për çfarë ne jemi këtu të shqetësuar. Po, ka marrëveshje të firmosura mes Serbisë dhe Kosovës. Po, ato janë ato marrëveshje teknike. Tash marrëveshje teknike që kanë zhvilluar të 2011 deri në 2016-17, ku ta diun, janë temë tjetër. Ne jemi të fol për këtë marrëveshje gjithë përfshirëse. Këto që jemi të shqetësuar, kemi thënë në një situatë të tillë. Po flitet për marrëveshje gjithë përfshirëse. A mundi më na tregu de ku jemi? A keni diçka konkrete? Rësaj, që si e sheni. Ata në kanë tonë, ne nuk kemë, ne jemi të gatshëm unë me fillu, me bësh bisedu, për temat të ndryshme. Për shembull, ne atje kemi ngritur tema konkrete, kemi ngritur çështjen e të paqetur, krimet e luftës, që nuk është përmend asnjëherë në Bruksel. Kemi bisedu për reparacionin, kemi bisedu reparacionin e fjala për këto dëmet e luftës, pasaj edhe suksesionin mes Kosovës dhe Serbisë. Janë shumë tema. Dhe nga këto kemi thonë, mirë, ne marrëshje gjithë përfshirëse, na tregoni diku në këto tema jemi shkuar. Ata kanë thonë, ne nuk kemi asnjë dokument. Dhe jemi të gatshëm me fillim. Prandaj edhe delegacioni shtetëror ka krijuar tash grupet. Sot do të kemi takimin e delegacionit shtetëror ku do të emërojnë edhe kryesuesit e këtyre grupe. Janë 6 grupe që përfshin shumë tema, me të cilat do praktikisht ne do të fillojmë prodhim dokumente për këtë temë. Zotë Lime, me këtë panoramë që po mbi situatën apo mbi atë ku ndodhen sot marrëveshjet apo diskutimet ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, po më lini të kuptoj se gjithçka do fillojë nga pika zero. Po. Po pak të formalisht. Po, formalisht po, nga pika zero. Ne gjithmonë ka dhe një perceptim, jo perceptim, por ka një deklaratë se kjo marrëveshje duhet mbyllet tani është koha dhe bëhet fjalë për pranverë. Diçka që nuk është bërë për 10 vjet. Si mund bëhet për 3 muaj? E që mërë ne duhet të flasë gjithmonë në pjesën zyrtare, në tavlinë formalisht kështu nuk ka thonë. Dhe mu më interesën këtë pjesë formale zyrtare. Aja që ka unë besoj është shtrëmbëllari i problemit Kosovë-Serbi është njoja Kosovës. Humbja kohë në këtë temat e ngushta, të vogla, është, ose zhagitja dhe marrë me to është humbja kohë dhe më shkojnë mënyrë, dhe më shkojnë pak ufi. Asë njëherë ne nuk do të zhidhëm problemin e energjisë, asë prunës. Asa ti reparacionin me Serbinë nëse nuk e kemi njohurin nga ta. Derisa ai nuk njeh në shtet si mund me zgjidh probleme. E kemi pa për 7 vite që nuk ka zgjidhur asnjë problem. Kështu që tema kryesore, unë besoj, është a është e gatshme Serbia me njoftë Republikën e Kosovës? A janë gatshëm partnerët tanë që me garantu këtë marrëveshje gjithë përfshirëse, në fund dialogot, në një marrëveshje dytëruese juridike, e cila merë dritën e gjelbërt nga garantusit e saj, edhe dhe kjo marveshje pasaj a qënë në njën e 5 vendeve të bashkimit e Europian, a e kësiguran Kosovës ullësën e OKB. Nëse nuk bëhen të gjëra, një praktikisht, kjo s'ka më djene, s'ka kur farë rezultat, pëse du të dialogojnë. Dakor, po kur misë dojnë në Bruksel, a keni një indicje, ose një premtim, pambërësish kostos, sa e dhimë shumë tjetë, a ka kushte që Serbia ta njohë Kosovën? Pra, ai kanë marrë parimisht një po. Dje kemi thonë. Ai kanë marrë parimisht një po Serbis. Nuk e di, ja kanë marrë një po. Nuk e di. Nuk na konfirmu një gjë të tillë. Aja që kanë ne dje kemi thonë, par dje në fakt Bruxelles është presim propozimin e Serbisë. Ai dini që ne nuk kemi një propozim formal nga Serbia. Kosova, pozicioni i Kosovës tash është i qartë. Publik. Që këto që e përmenda, ky është ndërmjet për këtë vim dialog. Nuk kemi arsye tjetër për të ardhur dialog.
Dhe atë ditë kemi po qarë. Ne vim në dialog, nëse epilogën e konjojnë, nëse se konjojnë, se kemi shka fillën dialog. Jemi kemi super dialog 7 ditë pas gjë. Etash. Kushet e dialogut? Etash. Mbi ato që mund të bisedohet janë këto që përmendën pak më parë. Po. Etash. Do t'i shohim, do të shohim Serbinë. Ne kemi ndëgjuar se ranga zyrtar të lartë serb. Nuk kemi të verbër të shurdhur. Mirë po të një opinione, për mundere sa nuk kemi një qëndrim formal dhe zyrtar të Serbisë. Me qëfar shmimi Serbia është të gashme me një Kosovën? Nuk i kemi një qëndrim zyrtar. Aja që ka ne kemi aktualisht është vetëm qëndrimi e Republikës Kosovës, kjo që ajo është, në tavullinë e Bruxellit, na që ka dim paktën, dhe ka dëshmëria e Bruxellit për me shku në marveshe finale. Me qëfar shmimi të gashme gashme Fatmir Limaj si individ? Për të njohur Serbia Kosovë. Në unë jam i gatë që me shmimin e konsolidimit e shtetit e me forcimin e shtetit. Ne kënë thamë halat djetë atë, veç me kushtetut Republikës Kosovës, ne jemi këtë mandati ju në kushtetut Republikës Kosovës. Qmimi, me kemi dhonë qmimi, ne kemi dhonë qmimi, shqyqani dokumentin e ati salit. Më sërra ne kemi bërë implementimin e të drejtave të komunitetit sërë në mënyrë të një anshme, në të një anshme, sepse Serbia nuk e ka nënshkru. Po harrohet të procesi Vienës. Në procesin e Vienës, ka morë pjesë Serbia, kemi negociu me Serbinë, në procesin një e cërë tash. Në procesin e Vienës, ka morë pjesë e përfaqësuesi Rusë, nëse kujtohet juve. Po. Përveç vendeve të Kuintit, në atë negociata në Vienë, përveç Zotit Atisari dhe Rohanit, ka qenë edhe përfaqësuesi Serbë, tre kanë qenë, të dërguar nga këshilli i sigurimit. Në momentin e fundit, përfaqësuesi Rusë është larguar, kur çështja e finalizimit të marrëveshjes. Është larguar edhe delegacioni serb. Mirë po, këta të gjithë kanë marrë pjesë deri në finale në përmbyllën e marrëveshjes. Aja çka? Ata nuk kanë marrë pjesë është nënshkrimi, formalizimi, pranimi. Që do të thotë, Kosova në atë kohë ka negociuar me palën serbe dhe ka bërë kompromise. Kemi bërë kompromisin në kushtetut, kemi bërë kompromisin në votën e dyfish, kemi bërë kompromisin në gjunë, kemi bërë kompromisin në trashëgimin kulturore, në kisha, kemi bërë kompromisin në arsim, në gjitha fushat. Prandaj, besoj që ne duhet të riafirmojmë vendosmërinë tonë, gatishmërinë tonë për afirmimin e të drejtëve të komunitetit serb, ato që ka para pa Atisari. Jemi të gatshëm më ulë me bisedu nëse ka gjëra të cilat nuk dëmtojnë shtetin unitar të Kosovës, nuk dëmtojnë funksionalitetin e shtetit të Kosovës, çdo gjë që nuk e dëmtojnë funksionalitetin e shtetit të Kosovës, jemi të gatshëm për të biseduar. Po. A është i gatshëm ky ekip negociator të diskutoj mbi një hartë të re të Kosovës? Ne nuk jemi të gatshëm, edhe ju nuk jemi të gatshëm besim Kosovë dikush që do të shkojë në Bruksel të gatshëm me nda vendin e vet. Nuk ka askush të mbi një marrëveshje të tillë. Kush do të jetë as delegacioni shtetëror të Kosovës, dëgjoj çfarë thon. As delegacioni shtetëror të Kosovës, asnjë individ kur nuk mund të kthehet nga Bruksel në Prishtinë me armë tha Prishtinës, po e ndajmë vendin të shtetit tonë. Zoti, ka marrëveshje të tillë. Po bëj një pyetje që do t'ja bëj çdo zyrtar të lartë kosovar kur ta kemi intervistë. Kur ta mendoj të arsyeshëm, më vonë, sigurisht do kemi dhe presidentin Thaçi, por pyetja është mjaft konkrete. Në momentin e debatit mbi kufijën, verën e kaluar, kryeministra Radin është shprehur se këta kufi janë caktuar me gjak dhe do të mbrohen me gjak. Presidenti Thaçi është përgjigjur se unë kam bërë luftën time, unë nuk bëj më luftë, kush do të bëj luftë ja paft hajën. Fatmir Limaj ka ardhur nga lufta në politikë. A do të ishte i gatshëm Fatmir Limaj të kapte prap armën për të mbrojtur këto kufi që janë sot? Nëse sulmon kufit, nëse sulmon ky shtet, çdo qytetar i Republikës së Kosovës me kushtetut ka obligim të mbrojë vendin e vet, por ne nuk jemi në situatë. Presidenti është shprehur se u ja pafshi hajën, unë nuk bëj luftë. Po presidenti, nuk e diun presidenti që ka thotë, po detyrë më parë presidentin kemi komandant forcave të armatosë tash, kemi pa ushtri, ne kemi pa me uniform presidentin tonë. Ne kemi detyrë ka heqë. A keni pa presidentin me uniform? Ai ka për detyrë. Me gjup, po jo. Ai ka për detyrë me urdhëru, edhe mua, edhe trupat, nëse rrezikohet kufiri i Kosovës me mbrojtje Kosovën. Kjo është rregull kushtetues. Çfarë nga dëshën na rrezikohet? Vendi ynë, presidenti i Republikës, nga kjo detyrë presidenti i Republikës ka hequr dorë publikisht zoti Limaj, pa e kërkuar njëri. Atëherë me shprehjen ja pa fshiharit, unë kam bërë luftën time. Nëse me detyrë me kushtetut është, nëse presidenti i Republikës, si në Shqipëri të ju, si në Kosovë, në që jemi Republika parlamentare, që është komandant i forcave të armatosura, kur i rrezikohet të vendi, ose i sulmohet kufiri, dhe nuk e kryen detyrën, atëherë do të më shkaku për kryetari, çfarë kryetari, çfarë komandanti është. Kështu që ne nuk jemi në situatë. Dëgjoni, te kthehemi në normalitet. Luftë Kosovë, luftë në këtë rrugë nuk ka, as s'ka më pas. Ne jemi me fat që kemi partner të NATO-s. Ne me faqë që vendi ynë më amë, Shqipëria është antare me të drejta të plotët NATO-s.
ne kemi kforin këtu, ne kemi natën këtu, ne kemi partnerët tonë të cilët na kanë ndihmuar marrë ky shtet këtu. Dhe ky është investimi i përbashkët. Ajo që ne po flasim më si mbyllet çështet e hapura me Serbinë. Nuk mbyllen çështet e hapura me Serbinë duke hapur probleme. Kur s'mbyllen? Nuk mbyllet kur një problem duke hapur të tjetrin. Ajo që ne po flasim është Serbia tani realitetin. Realiteti i Kosovës ose kjo deklaratë. Çfarë kjo deklaratë kushtetuese ku? Deklaratën e shpallës pavarësisë që na mbrapa. Deri verën e kaluar pa u hapur çështja e kufive, Brukseli ka qenë i qartë, Serbia antarësohet mbi kur të njohë Kosovën. Pas hapjes së debatit mbi kufit, që fatkeqësisht është hapur më shumë nga pala kosovare. Pas hapjes së këtij debati, nuk kemi dëgjuar të prerë këtë deklaratë e Brukselit që Serbia është në be kur të njohë Kosovën. A vazhdon Serbia të jetë përballë këtij kushti? Nga ajo çfarë ju biseduat në Brukseli? Po, unë besoj që po. Po, shënë vlerat dhe principet e Bashkimit Evropian janë këto që Kosova është shembull i vlerave dhe principeve të Bashkimit Evropian. Qysh, rregullimi kushtetues i Republikës së Kosovës pasqyron vlerat evropiane. Shtet qytetar, multietnik. Shteti i konfesioneve të lira, religjioneve të lira, shteti i shumëgjësisë. Domethënë, këto që është në Kosovë rregullimi i saj kushtetues përmban principet dhe vlerat e Bashkimit Evropian. Nuk besoj që Bashkimi Evropian do të Kosovës përmban vlerat e Bashkimit Evropian. Po, po nuk besoj që Bashkimi Evropian do të ndati rënë. Funksionimi i Kosovës si shtet përmban vlerat. Jo, tash funksionimi gjithmonë do të më, është çfarë kjo konsolidimi e forcimi e shtetit është proces. Fatkeqësisht duhet ta prandojmë. Qoftë Kosova, qoftë Shqipëria, raporti me krimin, raporti me kriminalitetin, raporti me korrupsionin, raporti me zbatueshmërinë e ligjit, nuk është aq pozitiv sa do të donin të ishte. Sakt. Jo, në fola të rregullimit kushtetues, kjo procesi i konsolidimit të shtetit pasaj, dështa me thonë që janë vlerat evropiane. Shiqoni, nëse merri Shqipërinë, merri Serbinë, merri kushtetutën e Serbisë, Maqedonisë, Kosovës, Greqisë, po flas më Greqia është merr. Nuk ka kushtetut, nuk ka rregullim shtetëror kushtetues që të drejtat e komunitetit i jep më shumë se Kosova. Nuk ka, në asnjë vend Evropës. Kjo është vërtet po. Dhe Evropa nuk besoj që është interesuar me shkuar me rënë një projekt till për hesapet e individëve ose të. Nëse Evropa është larg qoftë, nëse Evropa është e interesuar për hesapet vetë të individëve që ndoshta kanë zgjedhën në Evropë, apo të individëve në Kosovë dhe në Serbi që kanë probleme për të mbyllur. Dhe janë gatshëm të firmosin gjithçka. A është i gatshëm Kosova tolerojë deri në këtë mas? Sa të riskoj ato çfarë kushtuat asaj ka vendosur. Nuk besoj që mund të gjani, nuk mund gjan dikun Kosovë që mund të implementojë një situatë tjetër. Ne jemi atë shkojmë për me konsolidim me forcën e shtetit tonë, jo merr hap. Pyetje direkte. A kishit një hartë në tavolinën e Brukselit? Dhe a e hapi Brukseli zona Mogherini më konkretisht idenë e korrigimit kufive? Jo, as që e hapi, e as që hartë, dhe nuk besoj që harta do të na vjen tavolinë ashtu siç planifikohet, që është po flitë. Ne e kërë marrë një situatë ku këna me banë, suku me Maqedoninë edhe me Malinezi përshkrimin e kufirë, me Shqipërinë e kemi përshkrimin e kufirë. Po, në besoj që kur vinë atë është moment i fundi, kur ne praktikisht pajtojme me gjitha temat dhe është qështje, masit njën dy shtetet, pasaj edhe shënë dhe të kufini. Duhet e njën shtetet njëra me tjetër për të vë... Shishani, delimitim të kufive dhe tëtë kur kemi një joje. Kur kryet një joje, pasaj dhjet se dhe kufire ju në cilë i tyre, formalizohet. Zotë Ilime, deri në verën e kaluar, po i rikthejem disa herë verës kaluar, sepse nuk perceptoj që pas 10 viteve shtetë, Kosova vetë hapte ide në kufive. Deri në verën e kaluar, ka pasur një qëndrim. Kosova funksionon të si shtetë demokratik, liderët politikë Kosovës e qonin Kosovën drejt një shtetit demokratik, pa korupcion dhe pa krim, e bindin BE-n që tashmë ky vend është shtet formues dhe BE-ja do binte Bruksel, BE-ja do binte Serbinë dhe vjen skeptike të cilat nuk kanë njohur Kosovën për ta njohur dhe që Kosova më vonë të ketë një ulës në KB. Pas hapjes debatit kufive duket sikur kemi e gjithçka ka marrë një traj tjetër. Kosova duhet të bindë Serbinë që Serbia ta njohë Kosovën dhe Serbia të njohë të bindë Bashkimin Evropian dhe vjen skeptike për ta njohur Kosovën. A ju duket që jemi kthyer në vitet 90? Vërtet, nëse shiqoni që këto ditë muajt e fundit praktikisht leqit përshtypjet që po thoni ju. Po ne prandaj edhe ky aktivitet sa që po bëjmë. Do ke që po bëjmë na si drejtësi shto duhet ta kemi situatën normale. Shiqoni, që ne nuk do të na nguta për ndjesë Serbia. A është keq kuptuar kjo punë? Kjo është pyetje. Jo. Kush ka më shumë gutje, ka Kosova apo Serbia? Ne nuk kemi nevojë asnjë gjë më gutë. Ne jemi të gatshëm. Shqiqani, ne kemi obligim para partnerve tonë, sikur që thamë në këndimu, me dëmësu gjithë të ku gatshmërinë tonë për dialog. Ne me dëshirë tonë, po që se mund nesër bëjmë dialogu, bëjmë marveshë me Serbinë. Po në asë një qasë, në asë një rasë, dhe në asë një moment në dëmë të vendit tonë.
As nuk, ne nuk mund të nxitojmë me dëmtu vendin tonë. Nëse Serbia gjëson se duhet me nejtë, se kemë atë problem, rrim, kur dojë që piqin kushtet e bëjmë marveshen. Po Kosova nuk është e gatshme më futë për shkak të kohës, për shkak të dëshirave të tjerëve me sakrifiku veten e saj. Kosova nuk ka ngu... Ma shumë humë Serbia në vonesin e ti dhe si sa vetë Kosova. Pra, absolutisht ma shumë humë Serbia. Në fond, humë gjithë rajoni, sepse ne do anim të kemë një pashë të rajonit, një marveshe mes shqiptarëve dhe serbe, përfundimin është një mbyllë që është të hapra. Mirë, po kjo nuk do të atë me qmim në më këthymë në pikën zero. Si me ndani ju, si me ndani me shkurin delegacion shtetërat ditë Kosovës e me hapë vatën e vendit vetë të mbyllën para 10 viteva? E së është dialoga, e rënimi shtetit. Ju me ndani që ne shkujmë atje për të dialoguar, nëse dikush pretë në Bruxelles, ne mu qunë nga Prishtina, edhe me shku, e me hapë, e me marë, me afut kazmen vendit tonë, shtetit tonë, me rihapa dhe herë, është pre, kjo kur s'ka me ndonë në Kosovë? Kjo s'ka përndohë. Kjo s'ka përndohë. Ne shkojmë atje, shkojmë atje me kërku njëoj në realitetit. Po se nëse dikush në shpi në barë, në Washington, kërkon një marveshje finale, po e referohëm në deklaratës e presidentit Trump, pa marësisht cila mund tjetë marveshja finale dhe me saj edhimshë mund tjetë, një gjë është sigurt. Marveshje më të mirë, sa ajo që mund firmoset në shpi në barë për Kosovën, nuk mund të ketë. Historia ka treguar marveshjet e firmosura në Europë dhe marveshjet e firmosura në Washington, Kosova, Washingtonin ka pasur avokati më të mirë historikisht. Po në rast se presidenti Shëbave ka ngulë që kjo marrëveshje të jetë e shpejtë dhe e menjëhershme, siç ka gjasa të ndodhë, a do ishte gatshme Kosova të firmoste gjithçka që shtëpia e bardhë vendos? Shënë për shqiptarët në përgjithësi për Kosovën, që a di një fat i madh që Shtetet e Bashkuara të Amerikës i ka pas partner në këtë rrugtim. Kjo është projekt pavarësia dhe liria e Kosovës, është projekt i përbashkët. Me zhvetanë dhe i qytetë, i poplit, i sakrificit i poplit. Edhe nuk ka sigurimat ma dhe garancimat ma dhe se sa ju me shku me përmbyll një marveshje duke pas njëse mund të qojmë shtë me zhagunin popullor dërzan shtetë e bashkuat e Amerikës dhe shpjën e bardhë. A fati ma është një shprejtëse ma dhe leta e presidentin Trump që erë para disa dite, që të regoni në vërvim shtetë e shtetë e bashkuat e Amerikës. Kosova gjithmonë ku ka qenë proces me Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka fituar, ka pas siguri. Dhe ne ndihemi jashtëzakonisht sigur nga prezenca amerikane. Nëse vjen një moment ku marrveshja e unë shpresoj, e unë besoj, e duat, do duhet epilogu të jetë këtu që një marrveshje e tillë, që mund të quhet historike për Ballkanin mes Kosovës dhe Serbisë, edhe formalisht, të nënshkruhet ose të bëhet në shpinë e bardhë, nëse vje, ashtu do të ishte një lajm i jashtëzakonshëm. Për ne, për rajoni, për shqiptarët, dhe po unë ndi siguri. Absolutisht unë ndi siguri aty ku është dora e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Nuk ka asnjë dilemë mesme. Do të ishte një, si më thonë, një siguri maksimale dhe një favor për vendin tonë në qoftë se ne marrëshë tillë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të ishin garantues simbolik të asaj marrëveshje. Kështu që ne nuk duhet, shiçani, ato kohë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kosova dhe populli shqiptar nuk duhet të frikohet. Gjithsesi, analist me emër në Washington, pamërsisht se presidenti Trump u zot si president me idenë se ky njeri nuk ka lidhje me politikën e jashtme, për çën korrekt. Veprimet e tij në politikën e jashtme janë gjeniale ose thonë më shkurt. Po bën ato që shumë president i kanë pasur në agjendë, as nuk kanë guxuar ta bëjnë. Ta kthesh Korenë e Veriut në partner. Të flasësh për një pajtim historik ndërmjet jo Kosovës dhe Serbisë, por ndërmjet shqiptarëve dhe serbëve në Ballkan. Dhe të tentosh që në agjendën kryesore mandatin e dytë të kesh një marrëveshje historike ndërmjet Izraelit dhe Palestinës. Ai president amerikan që i bën këto sigurisht është historia nuk e fshin kurrë. Kish një gjë politike e madhe. Po për shkuar deri këtu, a keni frikë dhe a dyshoni se shqiptarët, pamërsisht çfarë kanë marrë nga mesia me Amerikën, mund të lëshojnë dhe mund të dëmtohen? E thonë më shkurt, a do të ishte e gatshme Kosova të sakrifikonte një marrëveshje të tillë për hir të gjeopolitikës? Përveç sa do të ishte e gatshme, sa do të kishte mundësi Kosova ta parandalonte një marrëveshje të tillë që mund të kishte kosto për Kosovën? Unë vetëm një frikë kam. E frika jam është ne duhet jemi të kujdesshëm, ta ushqejmë dhe të investojmë partneritetin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo frikë. Ne nuk guxojmë në asnjë veprim, në asnjë angazhim tonin, të zhgënjemi miqtë tanë, partnerët tanë kryesorë.
shqiptarë në tërësi, Kosovën në veçanti, duhet të jetë kujdesshme në ushqimin dhe investimin marrëdhënie me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky është një qendrim korrekt dhe Kosova dhe edhe ju në mënyrë keni bërë qartë, edhe ju në vërtet në mënyrë të përsëritur keni bërë qartë që në tryezën e Brukselit ose në diskutimet finale ndërmjet Kosovës dhe Serbisë duhet të jetë Washingtoni. Gjë që është pranuar dhe ndoshta është shkuar dhe më tej sa pritet nga vetë presidenti Shebave. Por pas kësaj deklarate dhe këtij qendrimi, serbët kanë kaluar sigurisht në mbrojtjen e tyre duke kërkuar rusët në tryezë. A e frikson palen kosovare? Ja, e rozën drejt. Ne tavolina titulla neve nuk na frikson derisa Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kemi në tavolinë, s'kemi pse friksohemi. Nuk kemi pse friksohemi, shqiptarë, dëgjoj profesori po them se kjo, a dit nganjëherë kapet sidomos Kosovën duhet ta kuptoni. Kosovën si vjen ti duhet ta kuptoni. Nuk është Kosova një shtet sikur të tjerët. Ne Shtetet e Bashkuara të Amerikës e identifikojmë lirinë tonë. Nuk është çështje e pragmatizmit politik dhe diplomatik që mund të bëjnë vende të tjera. Jo. Në identitetin e themelimit të këtij shteti është pjesëmarrja dhe është bashkëpronëri i Shtetit të Bashkuar. Lirinë tonë është Shteti i Bashkuar të Amerikës. Prandaj, kur ju drejtuesit të Kosovës dhe kosovarët ishini në qendrime të tilla, duhet ta kuptoni sepse pjesë e lirisë tonë është Shteti i Bashkuar të Amerikës, është investuesi i kësaj lirie. Dhe aty ku kanë tavolinë Shteti i Bashkuar të Amerikës bashkëgali se kam kushëm rapa. Zotin, a dhe nuk lasë po kalojmë tek jemi në fund po kalojmë tek një çështje që është gojja interesante në Shqipëri po besoj edhe në Kosovë. Kryeministri i Shqipërisë ka vendosur të shkarkojë ministrin e jashtëm Ditmir Bushati, i cili ndrysh nga kryeministri shqiptar është shprehur hapur kundër korrektimit të kufive ndërmjet Kosovës dhe Serbisë ose atë që në Shqipëri konsiderohet ndarja e Kosovës. Kryeministri nuk ka atakuar këtë problem, por ka thënë unë kam besim tek presidenti Thaçi. Gjithsesi, Ditmir Bushati është shkarkuar dhe Zoti Rama ka propozuar për ministër një shqiptar të Kosovës, i cili në një intervistë vetëm para një muaji në Klan Kosova është shprehur jo vetëm për ndryshim kufish të Kosovës, por edhe për korrektim kufish të Shqipërisë dhe Greqisë. Me shumë gjasa, duke qenë se kjo intervistë jepet sot dhe akoma nuk ka një vendim nga presidenti Meta, por janë dekretuar të gjithë ministrat përveç ministrit të jashtëm Cakaj në Mosgaboa. A ke një gjykim mbi pasoja që mund të kishte një dekretim ose një mos dekretim i zotit Cakaj për ministrin e jashtëm Shqipërisë dhe si e gjykoni faktin që për të parë një shqiptar i Kosovës propozohet nga kryeministri për qenë ministri i jashtëm i Shqipërisë? Dhe a e lidhni këtë propozim të zotit Rama pikrisht me bisedimet që po bëhen ndërmjet Serbisë dhe Kosovës mbi korrektimin e kufive? Tash ne kemi po e kemi një farë rregull këtu edhe Tirana ka pas rregull dhe Prishtina. Për çështjet e mbrëmshme, jemi gjithmonë kemi qenë të rezervuar të flasim. Por kemi folur gjithmonë ashtu kanë atakon neve. Qoftë Tirana në raport me Prishtinën, qoftë Prishtina me Tiranën. Spari, interesimi i Tiranës në raport për këtë që po bërt dialogun në Prishtinës është plotësisht legjitim edhe i domosdoshëm. Unë do të shqetësohuna, do të friksohuna, nëse është afriksuar nëse nuk kemi reagim dhe nuk kemi përcjellje dhe nuk kemi qëndrime e mendime nga Tirana raport me këtë çështje për cilën po flasim. Ajo që unë dua ta them është, unë jam jashtëzakonisht, jam di mirë nga takimet që kemi pasur në Tiranë, se sa me detale është përcjellja e përkushtuar në çdo hap të dialogut që do zhvillohet në Kosovë. Në gjitha në takimet që kemi pasur. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe ne vendi ndihmë jashtëzakonisht dhe ne do t'i konsultojmë, do të bashkëpunojmë në vazhdimsi, do t'i mojmë të informuar edhe ne si delegacion. Shpejt besoj do të shkojmë t'i vizitojmë krerët e shtetit në Shqipëri, ku po flas krerët e shtetit, me pozitë opozitë, gjithë faktorën politike e intelektuale të vendit atje, për t'i informuar, për t'i mbajtur të informuar me zhvillimet që po bëhen. Unë natyrisht vlerësoj punën e ish ministrit zotit Bushati për punën që ka bën diplomaci, ka bën punë të jashtëzakonshme nëpër me Kosovën që më po flas. Po çështja e vlerësimit dhe ndryshimit të qeverisë atje ose të ministrave çështja ekskluzive e qeverisë shqiptare. Sikur që është këtu e jona. Edhe besoj që ndryshimet është vlerësuar nga vetë krejo qeverisë, atë do të jenë të mira, as do të jenë të mira është kosën edhe politike, përgjithësinë mban qeveria atje sidoqë të jetë. Qeveria e Republikës së Kosovës do të vazhdojë fuqishëm të bashkëpunojë me institucionet shtetërore dhe me krejt faktorin politik në Shqipëri sepse kjo çështja që për cilën po flasim ne është për tezën më tepër se Kosovës. Çështja e dialogut Kosovë-Serbi i të kalon kufit Kosovë. Sigurisht i të kalon kufit Kosovë. Gjithsesi, ky moment kyç në cilën ndodhet Kosova në raport me dialogun me Serbinë, kjo ngutje
që kanë nga individët që janë dënuar veçan nga Brukseli për ta përmbyllur në pranverë këtë marrëveshje. A rrezikon Kosovën ta qojë në zgjedhje parakoshme? Po ju shqiptarë në Kosovë kemi një traditë të zgjedhjeve parakoshme për dallim nga ju në Shqipëri. Nuk e din Shqipëria ka pasur ndonjë zgjedhje parakoshme. Vetëm kur janë ka parmët. Ëh. Në Kosovë nuk besoj që mas pavarësisë ka pasur një qeveri që ka qenë mandatin deri në fund. Pra nuk është surprizë. Nuk është surprizë gjë. Zgjedhjet parakoshme gjithmonë mund ndodhin. Atash, besoj që faktori politik Kosovë tonë është çështje e pjekur për me pasur që procesi zgjedhor adaptohen. Çështja nacionale se dëmton. Në momentin kur shohim që s'ka probleme nacionale që dëmton tema pse mos më pas zgjedhje. Po nëse jemi në vlugun e dialogut, atëherë atë besoj që faktori politik Kosovës do të gjej rrugë ta përmbyll dialogun nëse siç po thënë super optimiste që mund kryhet për disa muaj, megjithëse kjo nuk jam shumë i dhënë me qenë as optimist, as pesimist, e aq më tepër jo me dhënë data dhe muaj, sepse nuk është lehtë. Ne jemi në proces, jemi dy palë, nuk besoj që është lehtë më arrit një marrëveshje mes dy vendeve aq shpejt, por nëse arrit do të ishte mirë. Dialogu mund të provokojë zgjedhje parakoshme. Po mund të provokoj. Mund provokoj. Po speciale, mund të provokojë zgjedhje parakoshme në Kosovë? Jo. Pse? Zoti Lime ka filluar thirrjet e para nga speciale. Ka një analistë kjo mund ta pastrojë, por kjo mund të ndikojë në riformatimin e klasës politike në Kosovë. A ka politika në Kosovë në nivelet e lartë që ndjen të kërcënuar sipas jush? Gjitha, unë mendoj që në momentin kur Parlamenti i Kosovës ka vituar, e ka votuar gjykatën speciale, e që ata kemi qenë kundër për shumë arsye për këtë gjykatë speciale, që ka qenë etnike. Bështi, ose arsye pse unë kam qenë kundër, është sepse gjykata speciale është krijuar të ndiqen i shpesar të qëkrizë, më thonë, në farmyre me kontaminacion etnik, jo të ndiqet krimi për në bazë etnike. Në momentin kur ka votu, ata që kanë votu, e ata që kanë promovu, ata du të me tipi ati momenti që thiren. Dhe për mua, kush dhe që ka qenë pjesari u shëgjës, nuk du të me një befasur njëse njëse dhirë gjëkata speciale, se e nuk ka po preke i futboli. Kush ka lu futbol, për përpësat u shëgjës. Po shtoni kush dhe të gjithë pa preashtim? Pa preashtim mund thiren. Nuk du të mu befasu, po thamë. Nëse thiren, nuk du të befasuen, se kam një thirë se o popullu që kërë. A me ndërës të ndikoj në skemën politikë? Natyrisht, besoj që mund të ndikoj. Zotë Lima, i keni provuar gjitha. Luftën, keni provuar gjykatat, Burgosin, sot jeni në politikë. Duke se i keni kaluar etapat që shumë politikat në nivelit lartë në Kosovë duhet të përballen me to. Keni themeluar dhe keni bashkë drejtuar partinë me Hashim Thaçin. Sot jeni keni kryeministë dhe bashkë drejtuar qeverinë me Ramush Haradinën. Keni shpëtuar presidentin Rugova pa u shkarkuar në muajt e fundit të jetës tij, kur ishte publike smundja e tij. Domethënë votat tuaja nuk bën që zoti Rugova të shkonte në jetën tjetër si ish president. Pra keni bashkëpunuar me Ibrahim Rugovën, me Hashim Thaçin, me Ramush Haradinën. Me kë jeni ndjerë më komod? Në fazën ndryshme ndina për mua ka qenë një përvojë e jashtëzakonshme. Shiçani në etapat e caktuara historike ka pasur rolet e veçanta. Presidenti Rugova ka pasur rolin e vet të para luftës, gjatë luftës, pas luftës, deri te momentet e shpallës pavarësisë që fatkeqësisht e gjeti vdekja e smundja rron. Me kryeministrin, me presidentin Thaçi dhe kryeministrin Haradinaj na ka lidhë lufta. Unë jam lidhur në luftë me këta dy njerëz. Unë jam lidhur më herë. Pastaj pas lufta në aktivitetin politik. Edhe këtu kemi kaluar etapa të rëndësishme historike. Lufta u UÇK-s, transformimi i UÇK-s, pasaj përgatitja e procesit të Vienës, shpallja e pavarësisë. Tani me problem, po ashtu me kryeministrin Haradinaj në këtë pozitën politike, tani jemi do procesi që besoj janë shumë të rëndësishme për vendin. Kështu që në të tri drejtimet ka pasë momente, për mu ka qenë një përvojë e jashtëzakonshme. Natyrisht rrugëtim ka momente të mira, ka momente të vështira, po si dhe që tjetë, nëse në këto etapa kemi kalu dhe diçka vendi ju në ka fituar, ja ka vlejt me qenë në të rëthana. Aja që ka unë du me thonë është kjo. Njerëzit du të akin qarë, ne nuk muna me reziku interesin e kumbi të dhe vendi të në për fatën individit. Nuk muna, asë njerë nuk bëjmë me qitë fatën individit para vendit. Ne kemi kalu, po thamë unë si kemi kalu vend në të proces. Shqeni, kur asë nuk duhet më lëllë me procesin gjykatës speciale. Nëse dënë me marë, po flasit të këmë të Fatmirën, po leta me erë Fatmirën. Po nuk u zënë Kosova më me të pengë e Fatmirët. Asë nuk u zënë, në asë një variantë,
atje më lëkështu pozicioni Kosovës për faktin e individit. Kjo nuk është ndonjë. Ne kemi dhënë shëndet që se lejmë ato. Edhe kryeministri poshtë këtu, edhe unë, edhe shumë shokë tjerë bashkëtarë të që në bëmë Kosovë. Por jo ata që janë më lartë. Edhe po përles, këta bashkëtarë të që në që ka disa e në edhe në përburgje, disa kanë kry burgun, asë njëra se kemi lejuar që vendi ju të vuaj për shkak të fatit të individual. Dhe kështu duhet, kjo, ne kemi dhe një shambull. Asë shambull zuzë kërkush me prish. Zotë Gjimaj, falim derit. Së mundet që të fatit vendit. Falim derit dhe juaj.